Kush është biznesmeni që u gjet pa shenja jetë ditën e sotme në Tiranë? Zbulojnë detaje të reja nga vdekja e biznesmenit në Tiranë, trupi pa jetë të cilit u gjet rreth orës 7:40 në një magazin në autostradën Tiranë-Durrës. Miqtë të afërmit e tij, si dhe disa faqe në rrjetet sociale, konfirmojnë se bëhet fjala për biznesmenin e njohur Kuksian, Naim Dedja. Lajmin e trisht për vdekjen e tij kanë dhënë familjarët, ndërsa ngjarja u raportua edhe nga policia. Dedja ishte importues ekskluziv i markave kosovare të pijeve dhe ishte president i Lindi Al. Sipas raportimeve të para, ka humbur jetë për shkaqe natyrale, ndërsa varrimi pritet të mbahet ditën e nesërme.